Ka se ferë, thënë më thjesht, ti në datë 8 maj, thonë nuk thonë partitë politike, do të zbatosh të skenarë. E konfirmojmë? Unë personalisht po. Oke, në regullë, shumë gjë interesante kjo skenarë, mbetet për të analizuar dhe për të parë në teren sa i mundu do tjetë, por i kthehemi tek zgjedhjet parlamentare, se ferë, sa ndikim do të ketë, flasim gjithmonë në kampin shqiptar, sa ndikim do ketë 24 prillin në 8 maj? Apo janë dy procese të rësishtë të ndara? Ne të dy kemi diskutuar bashkë zgjedhjet e 24 prillit, të dy kandidatët shqiptar hynë me vetdije të plotë që nuk do të jenë fitues, ose shumë vështirë do të jetë që të kalohet në raund të dytë. Pra teoretikisht është e mundur, por praktikisht thuaj se e pa mundur. Dhe gjithsesi që gjithë kjo garu bë për të matur ku është pesha e votës në teren. Dhe gjithsesi që kjo dikton pastaj dinamikën e kampanjë, fushatës, dikton se si do të pozicionohen edhe një numër i pavendosur të qytetarëve, sepse shpeshherë është natyra e njeriu që donë të pozicionohet me fituesin dhe si pas gjitha gjasëve, fronti europian është në një e përsi të dukshme dhe të thellë për të rikuperuar nga vlenë. E kuptoj, por gjithnjë duke parë rezultatet, sa koalicioni fronti europian do të afrohet kësaj shifre që mori Bujar Osmani, dhe sa koalicioni vlenë do tjetë afro ose larg shifrë që mori Teravari. Pra, mendoj që të ketë ndryshime votat që mori Bujar Osmani dhe votat që mori Teravari nga votat që do meren për parlament? Unë pres një rritje edhe të diferences, por edhe të numrit të votave në të dyja kampet. Kjo për një arsye të thjeshtë sepse motivi i qytetarve për të marrë pjesë në zgjedhje në raundin e parë, kur din që nuk ka një raund të dytë për presidentin shqiptar, ishte shumë i vogël. Dhe një pjesë e madhe qytetarve kanë votuar vetëm si strukturë e aktivit më të afërt të partive politike. Pra tani kjo do të zgjerohet edhe me pjesën e mbështesve dhe simpatizantëve më të gjerë. Pra do të ketë një numër shumë më të madh të votave në të dyja kampet, por me gjitha të pres që e përsia në mes vlenit dhe frontit evropian të thellohet në favor të frontit evropian. Sepse kam përshtypjen që vlen arriti të shfrytëzoj pak a shumë thuajse maksimumin e potencialit të vetë votues, duke qenë edhe në opozitë dhe duke qenë mjaftë të motivuar për të kapur pushtetin, shfrytëzojn të gjitha resurset, bëjmë gjithë fushatën dhe është vështirë për të gjetur një korpus votash tjera nga të cilët mund të rrisin në mënyrë të ndjeshme numrin e votave të cilët i kanë tani. Ndërkaq nga ana e frontit evropian, një pjesë e madhe e votave ngelje pashfrytzuar posaçërisht tek partnerët e koalicionit të BDI-s dhe këtu kryesisht tek partitë turke dhe rome të cilët nuk e dhanë mbështetjen në maksimumin e tyre. E kuptoj, Sefer, duke parë padyshim që do jenë zgjedhje me shumë tension në aspektin politik, cilat mund të prodhojnë shumë se vetëm ai rezultati të prodhojnë padyshim qeverinë e ardhshme. Nga situatët që unë isha, se unë ndoqe nga afër raundin e parë, edhe pata bisedime edhe me kolegë gazetarë shqiptarë në Maqedoninë e Veriut, cilët më thonë që 8 maj padyshim do të ketë tensione. Jo tensione për plasje fizike në këtë kuptim, por do ketë tensione si nga shqiptarët, por ashtu dhe nga Maqedonët. A pra, a janë këto zgjedhjet më tensionuara që ka kaluar Maqedonia e Veriut ndonjëherë, ndoshta për jashtë referendumin për ndryshimin e emrit? Jo, nuk janë më të tensionuara dhe më të polemizuara të i kanë qenë në vitin 2016, kur u rënua regjimi i zotit Gruevski. Me gjitha të, ne po fillojmë të ndjejmë një deja vu të narrativit të cilën e ka përdorur VMRO DPMN-ja në të kaluarën dhe po fillojmë të rishohim edhe njëherë një përpjekje për të defaktorizuar organizimin politik të shqiptarve në Maqedoni dhe për të shpërthyllur vullnetin e qytetarve shqiptar dhe të cilën e japim për mes votës. Jo më larkë se këto ditë pas rezultateve të para të zgjedhjeve, zoti Mickovski po shpreh hapur preferencat e tij dhe tregohet që nuk do të respektoj ose të paktën deklarohet që nuk do të respektoj vullnetin e shqiptarëve në Maqedoni dhe në
koalicion do të merë koalicionin vlen, pavarësisht nëse dalin humbës ose fitues në kampin politik shqiptar. Dhe kjo gjithsesi që rindes një pasion të i cili u përqenë për hirë të vërtetës u shua në 7 vitet e fundit, por i kthen në skenë një nacionalizëm të theksuar tek të dyja palët, por në veçanti tek Maqedonasit. Nëse do ta shihni të gjithë kampanjen promovuese të VMRO-s dhe duke filluar nga sloganet e tyre, kanë në thelb mesazhe të cilat mund të cilësohen edhe si shoveniste. Pra, ato bëjnë thirrje për ta kthyer Maqedoninë, që nën kupton nuk duan ta kthejnë Maqedoninë tek shqiptarët, por tek Maqedonasit, sepse gjatë gjithë këtyre viteve kanë ndërtuar një narrativ që Maqedonia është humbur dhe me të qeverisin shqiptarët dhe jo Maqedonasit. Pra, këto janë disa indikacione që do të kemi, le të themi, tensione më shumë pas zgjedhjeve se sa gjatë këtij procesi zgjedhor.